Horoskopi ditor e hën 28 tetor 2024. Dashi, heshtja gjatë kësaj dite do t'jetë armiku kryesor i lidhjes tuaj. Keni shumë nevojë për dialog me njëri tjetrin, të ndani entuziazmin, mërzitjet, por edhe pasionin. Shprehuni. Për beqarët, planetët kanë rezervuar disa surpriza mjaft të këndshme, nga të cilat ju do të ndiheni mjaft mirë. Kujdes nga influenca yjeve në sektorin e financave. Mos bëni asnjë investim pa u menduar më parë. Demi. Jeta në çift do të jetë shumë e mirë gjatë kësaj dite. Të dy me partnerin do të tregoheni më tolerant dhe më të kuptueshëm me njëri tjetrin. Beqarët do të hapin një faqe të re në jetën sentimentale. Ka shumë gjasa që të takojnë edhe dashurinë e shumë pritur. Me financa do të keni disa probleme. Tregohuni sa më të kursyer që të mundeni me shpenzimet. Binjakët. Marrëdhënia me partnerin tuaj do të përmirësohet mjaft sot dhe ju do të ndiheni mjaft mirë. Në mbrëmje do të kaloni dhe disa momente romantike dhe pasionante. Beqarët do të përjetojnë mjaft kënaqësi. Yjet do t'ju ndihmojnë edhe të takoni personin që keni ëndërruar. Planetët do të favorizojnë financat. Në fund të ditës do të përjetoni një gëzim të madh nga një dhuratë që do t'ju bëhet. Gaforia. Sektori dashurisë së çifteve nuk do të influencohet nga asnjë planet dhe dita do të jetë përgjithsisht ashtu si e kishit dëshiruar. Shfrytëzojeni. Për beqarët do të jetë ditë e favorshme për deklarata dashurie dhe kërkesa për martesë. Mos u nxitoni për asgjë. Situata financiare do të ketë një përmirësim të ndjeshëm gjatë kësaj dite, me kusht që ju të tregoheni më të matur me investimet. Luani. Gjatë kësaj dite do të keni përmirësime të jetës tuaj në çift. Klima e ftohtë që mbizotronte do të fillojë dal nga dal të ngrohet. Bëni pak durim. Nëse jeni beqar poshtë moshës 30 vjeç, do të keni disa takime që do të ndryshojnë të rësisht jetën tuaj. Nëse jeni beqar poshtë moshës 30 vjeç, do të keni takime të cilat do të ndryshojnë të rësisht jetën tuaj. Yjet do të jenë aleatët tuaj. Nga ana tjetër, planetët do t'ju ndihmojnë të rrisni buxhetin. Gjithsesi, mos prisni pasurim të menjëhershëm. Virgjëresha. Tregohuni sa më të sjellshëm dhe më të ëmbël me partnerin tuaj. Mos u nxitoni me ato që do të thoni sepse vetëm një fjalë mund të lëndoj shumë. Beqarët, kësaj here do të kenë fat të gjejnë dashurinë e madhe. Mos u tregoni të gjithëve, por ruani pak fshehtësinë. Studiojini mirë financat përpara se të bëni shpenzime. Situata nuk duhet të jetë shumë e përshtatshme, bëni kujdes. Peshorja. Falë dikimi të madhë të yjeve jeta në çift do të jetë harmonike. Dilni për në një darkë sot që të ndryshoni paksa dhe rutinën, do të ndiheni mjaft mirë. Beqare do të jenë sentimental dhe nuk do t'i dorëzohen të parit që do t'i ngacmoj. Kujdes sepse ai nuk mund të jetë personi duhur. Financa do të fillojnë të ekuilibrohen. Mundohuni mirë për çdo hap që do të ithni dhe dëgjoni këshillat e miqve. Akrepi. Ata që kanë tashmë një lidhje do të tregohen më posesiv dhe mjaft xheloz. Bëni shumë kujdes dhe mos e teproni sepse partneri mund të marrë dhe vendime që nuk do t'ju pëlqejnë. Beqarët do të jenë shumë magnetikë dhe të sinqertë me personat që do të takojnë. Financat do të përballen me disa vështirësi. Mundohuni të ulni sa më shumë shpenzimet, të paktën sa të stabilizohet gjendja. Shigjetari. Marrëdhënia në çift do të karakterizohet nga intoleranca dhe irritimi. Do të doni të dale juaja, por partnerit nuk do t'i pëlqej. Në disa momente do të ndiheni dhe të pasigurt për vazhdimsinë e kësaj lidhjeje. Beqarët do të jenë joshës dhe do bëjnë për vete ata që pëlqejnë. Ditë plot ngjyra për ju. Buxheti do të jetë i stabilizuar dhe ju mund të bëni pa frikë dhe investimet që kishit menduar. Britsjapi. Falë ndikimit mjaft pozitiv të diellit në qiellin tuaj, kjo ditë do të jetë nga më të bukurat e këtij viti për ju. Mundohuni ta shfrytëzoni sa më mirë. Do të ndiheni shpesh të lumtur. Beqarët do të jenë në qendër të vëmendjes falë sharmit që do të kenë. Më në fund edhe ju nuk do të ndiheni vetëm. Përfitoni nga kjo ditë e mirë dhe në planin financiar për të bërë shpenzimet që donit, sepse nuk do të ketë shumë ditë të tilla. Ujori.
Në lidhjen tuaj do të mbani më shumë përgjegjësi për veprimet që do të bëni dhe do të pranoni dhe fajet. Harmonia do të mbizotrojë gjatë gjithë ditës. Për beqarët do të jenë mjaft të favorizuara lidhjet e qëndrueshme dhe tradicionale. Përfitoni sa më shumë të mundeni. Ju që jeni munduar të ruani ekuilibrin financiar do të gëzoheni ndërsa ata që nuk kanë kursyer fare do të kenë disa tronditje. Peshqit. Ata që jetojnë në çift do të ndjehen gati të lënë pas lirim prej beqari dhe do të mendojnë të vendosin një unaz në gisht. Ka mundësi që partnerit ju bëjë një propozim interesant. Ata që janë ende vetëm nuk duhet të sakrifikojnë gjithçka për të krijuar një lidhje. Situata financiare do të fillojë të konsolidohet. Do të mund të shpenzoni dhe pak më tepër sesa kohët e fundit.